Παναγιώτε τι επιτριβείς, βαρύ του είβε βοτραγιόν, τι τε πάση με περσιθμόν. Βαρύ του είβε βοτραγιόν, τι τε πάση με περσιθμόν. Βαβάς και μηνού καφούσι, βάχος ο μηνού κασιπρί, βασιπρί κος ο μηνούχα, βάστε αιτία τε κρέιν χαρά. Βαβάς και μηνού καφούσι, βάχος ο μηνού κασιπρί, βασιπρί κος ο μηνούχα, βάστε αιτία τε κρέιν χαρά. Μοι σύπρισι πόνιαναν, Κωσοβαγιό Θεού πλιάγωσραν. Σάιες οι Ελλήνες φλιάχεζαν, φλούτουρος ο γένεκαμ. Σάιες οι Ελλήνες φλιάχεζαν, φλούτουρος ο γένεκαμ. Παπάς και μνούκα φούσι, πάχος ο μνούκα σύπρι, βασιπρί κος ο μνούχα, βάστε αιτία τε κρέιν χαρά. Βαβάς και μνούχα φούσι, βάχος ο μνούχα σύπρι, βασιπρί κος ο μνούχα, βάστε αιτία τε κρέιν χαρά. Μινόμα σηκούστε, Ράδιο Τελεβιζιόνι Πουμπλικ τε Κωσόβος, μη σε έρδοτ νε εμισιόνιν τουάι, edhe të unë i këshia shu. Falimderit që gjithmonë na ndjekni, falimderit edhe Fatoni Sufit që sonte e hapi mbrëmjen me këtë këngë të mrekullueshme, Duar Tërgjitje për to, sigurisht. I falenderojmë edhe ata që mundësojnë realizimin e këtij misioni dhe na sillin çdo javë këtu, janë sponsorët tonë, është çopshtoria Drena me prodhimet e saj 100% natyrale bio që gjeneron në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, si dhe në Shqipëri dhe në Maqedoninë Veriore. Falimderit shumë Duar Tërgjitje për sponsorët tuaj, sigurisht. Në sponsorit tjetër, po ashtu pije vendore ese që bëhet në Prizren nga Eurofoodi. Faleminderit shumë edhe kësaj. Është uji jo që vjen nga Prevalla, nga Sharri, Bjeshtë Sharrit, uji me tëna të mirat, uji tona. Faleminderit shumë edhe kësaj. Është sponsorit tjetër, po ashtu vendore është Dashnia me Brina që prodhohet nga destileria Vidasus në Nivokas të Gjagovës dhe bëhet nga 100 njerëza të Dugaxhinit. Është për ata që kanë qenë me bo festë dhe mos me fjetë. Ju dolqin brinat, faleminderit shumë edhe kësaj. Prej këtu i shkojmë te një musafire speciale i unja, që është një zonjë e rëndë dhe vjen enkas për emisionin ku ishia shumë nga Shqipëria. Është profesoresh e historisë, është autore shumë libra, është ajo njeri që përbën shumë për gjuhën dhe historinë e popullit tonë shqiptar, për kombin tonë, me neve sonte është zonja Elena Kocaçi, e ftoj me Duar Tërgjitje. Hajde. Faleminderit shumë çelë. Shumë faleminderit. Nuk e zota më shumë se çka do të thotë më shumë flasin veprat dhe punën tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë çelë. Ti je ul tamam si koçi. Koçi ja shoh. Elena, po shkëlqen sonte, se edhe emri Elena po të kemë thonë shkëlqim. Diell drit do të thotë. Do të thotë drit, ha, dhe ti sonte po shkëlqen. E njëjti emër siç është emri Ilir, Arber, Alban. Çe filloj me historinë më herë. Ndryshe emri Elena është po me të njëjtin kuptim që është emri Alban apo Arber apo Ilir. Pse faktikisht pse gjithmonë profesoresh këto fillojnë me Ar? Arjan, Alban janë për të thënë i bardh drit Al Il Ar, kështu që të njëjtin kuptim kanë. Pra. Domthonë na jena me drit. Ndriçim bardhësi sepse për shkakun edhe Alba do thotë i bardh. Po për shembull Armenia këtu kanë diçka të bëjnë me komendën. Armenët në kohët e vjetra, në kohët antike janë një deg që kanë emigruar nga Shqipëria sotshme. Një pjesë e tyre, një pjesë janë vendos atje, por që ajo ngjashmëria që është në gjuhë është për shkak të që shpesh i thon shqiptarëve se pikërisht keni ardhur që andej është se ata kanë ikur që nga ne. Dhe jo ne kemi ardhur nga ata. Një deg që gati para luftës trojës, që ka emigruar nga Shqipëria në drejtim të Armenisë. Po fillojmë sonte me një thonjë të Winston Churchill. Thotë është më lehtë me sundu një këmbë sesa me rrit katë fëmijë. Në shtana nuk kemë pas me kohë me sundu kumbe, se kemi qenë të rritë fëmi, shqiptarët.
Po, po kemi rritë fëmijë dhe fëmijët si kemi rritë për vete, kemi rritë për tjertë më shumë, sepse kanë drejtu sundu, kanë qenë mercenar, kanë emigru në për vëndet dhe shtetet tjera, dhe kjo është ajo që është dhe pjesa me dhimë shme kësaj. Me ngu Elina Kosoqin, mushet menja që gjithë bota është i shqiptarve. Edhe të uka të kina unë me qirovme. Jo, unë si jam këshu, do më thënë, kaq në këtë prizëm, unë gjithmonë e vështes fakte, por du të kemi parasysh që në antikitet të shtrirja e popullsive antike ka qenë shumë herë më e madhe, se nuk ka pas kufi politik, siç është sot. Pra, realiteti sot që në politik nuk është ai që ka qenë realiteti politiki para 2-3 mijë vjetësh. Atë s'ka pas kufi, kështu që duke qenë s'ka pas kufi, nuk ka pas popull i tjerë, ne kemi qenë, e kemi pas, do të thënë, pothuajse Ballkanin, një pjesë të Italisë, apo do të thosë gjithë Italinë e sotshme, Azinë e Vogël, kanë qenë panuara nga Pellazgët dhe nga Ilirët, kështu që njëti popull ka qenë. Kjo teza interesante profesoresh, thotë që nuk ka grek, po ka shqiptar. Shqiptarët ortodoksë janë grek. Jam duke u marrë me këtë çështje, që të sqaroj nga ana historike dhe më gjerë. Të besoj se shumë shpejt do të dalë një studim që do të jetë shterus për këtë. Po shqiptarët ortodoks janë ata që quhen grek fatikisht, dhe me atë politikë Greqia ka vazhduar e vazhdon edhe sot, sepse Greqia nuk është një entitet etnik, por është një entitet fetar. Dhe kombet në Ballkan nuk janë kombe gjaku, sepse janë kombe feje dhe kulture. Në më thonë ti thu që etnik Greqia në Ballkan, është shtetë politik, i formu? Politiko-fetar. Nërsa Shqipëria është kombë, sepse delë në gjithë dokumentet bizantine, osmane, që delë si kombë. Nërsa ato nuk dalin si kombë. Ata dalin vetëm si entitet fetar në Balkanik, Romej, që qushin gjithë ortodoksë të Balkanit. Dhe ishe një term multietnik, dhe jo term që ato e përkthejnë si grek të gjë, po shirën kush e vërtet, sepse të koncepti Romej, perandoria osmane, vendos të pëthuaj se gjithë kristian të Balkanit, me slavë, me shqiptar, me gjithë këndë. Po, ke thonë që edhe mbiemrat grekë dhe slavë janë të martë nga Shqipja, nga shqiptarët? Jo, unë kam thënë këtu që ka shumë mbiemra shqiptarë të grekët, dhe është e vërtet. Unë jam duke bërë një studim që jam duke i parë këto. Por edhe të slavët kanë përvecuar dhe asimiluar një pjesë të elementit e ortodoks shqiptarë. Ku i keni ortodoksit ju, se të buha në marë slavët, nuk i keni. Dhe du të keni parasysh në moment që edhe parandorirë smane, gjithë Kosova ka qenë ortodokse dhe një pjesë katolik. Atër dhe kishat që janë kamarë sërbët janë ortodokse dhe janë kishat e shqiptarve. Kështu që në këtë aspekt sot, ata janë asimiluar. Dhe janë një pjesë e popullit shqiptar, një taj që ka ndodhë Greqi, në Maqedoni, me ortodoksit, këtu të juve, por edhe me Malzi, madje Malzi ka ndodhë dhe me katolikët që janë futur në kishë ortodokse dhe janë asimiluar më pas. Kështu që këto janë ca problematika që janë shumë të rëndësishme dhe që ne duhet i trajtojmë nga ana historike, me qëllim që të kuptojmë këtë realitet që jemi dhe se çfarë mund të bëjmë më mirë në të ardhmen. Shkurt profesoresh, na si kom, kush ishim edhe ku jemi tani? Sepse gjatë gjithë historisë pothuajse ne kombi shqiptar jemi sulmu. Pse u sulmua më shumë? Shiko, ne në antikitet nuk kishte kush ta sulmonte, kemi qenë ndoshta kombi më i vetëm më i fortë në Evropë, në Ballkan. Kombi më i vjetër, sepse nga aty doli pothuajse grekët, romakët dhe gjithçka tjetër. Kështu që nuk kishte kush na sulmonte se ne kena bërë perandorin atko. Mi po sulmi është i vetëm i shekut 19-20 me krijimin e kombeve artificiale fetare politike në Ballkan, me mbështetje të disa fuqive të mëdha që për interesat tyre gjeostrategjike krijuan dhe zgjeruan krijuan kombe fallcë dhe i zgjeruan ato. Në kurisë të shqiptarve, dhe kjo nga ka penalizuar në jashtë zakoni shumë, sepse ne nuk kemi kom fetar, ne kemi përkitur disa feve. Pra ndetë me fe duhet pasur shumë kujdes, sepse duhet ndarë koncepti zot nga koncepti fe, zoti është tjetër gjë, pra është. Ta dhurosh zotin është në diçka e mirë, shpirtërore, të gjithë e bëjmë, por koncepti përdorimit fetar politik në shtrojët shqiptare ka vite që është bërë, vazhdon të bëhet dhe bëhet për qëllime politike, dhe asë për gjithjetër. Ku e bën dallimin se është kjo është bë pothuajse është bë te pyetje edhe te banale feja dhe kumi. Ku e bën dallimin ti se zakonisht i përzin? Ka teolog që i përzin, ka historian që i përzin të dy tërë. Ata që përzin fen me kombin janë njerëz që nuk kanë idenë më minimale të kombit dhe idenë më minimale të fes, pa janë njerëz amatoresk në këtë fushë, sepse kombi është gjak. Feja është besim. Tani si mund të ketë feja me kombin lidhje? Kombi është gen. Krijohet prej mijëra vjetësh, ndërsa prej mijëra vjetësh ne kemi ndrojë janë 3-4 herë fesë si kombë. Dhe kush e di se çfarë feje mund ndrojmë prapë? Amar ne kemi adhuruar gjithmonë Zotin. Pra dashurinë për Zotin, adhurimi nuk e kemi lënë asnjëherë. Ndërsa mënyra feja me të cilën ti e ke adhuruar, pastaj është tjetër gjë. Kështu që ndërsa ne si kombë minimumi kemi të paktën prej 4000 vjetësh. Minimumi prej 4000 vjetësh. Atëherë çfarë mund të ketë në këtë rast? Asnjë. Thjesht pikërisht Ballkani e bën këtë gatresë.
që ngatron fen me kombin, sepse ata duke qenë një pjesë nuk kanë komb, se nuk dalin si komb, por barazojnë fen me kombin me qëllim që të përfitojnë historikisht dhe politikisht, sepse disa nuk përmenden kombëtarisht, ato do gjejnë mënyra dhe forma për të justifikuar ekzistencën e tyre politike në Ballkan. Nëse kishe jetu në kohë në këtyre figurat të ndritura të kombit shqiptar, ose nëse ata kishin jetu në kohën tonë, kush kishe pas dëshirë me udhëheqë shtetin shqiptar? Kosovës atë Shqipërisë, Fan Noli, Hasan Prishtina, Gjergj Fishta? Noli, Fishta, Prishtina, Konica... Cili për tyre kishe pas që me pas në krye? Këto. Po njëri për tyre? Njëri për tyre. Sigurisht nëse do flasnim për Kosovën, do t'ishte Prishtina, shumë mirë, Hasan Prishtina. Nëse do flisnim për Shqipërinë, si Fishta, si Konica, si Noli ishin... do më thënë, për nga ana patriotike dhe për nga ana intelektuale ka njërës të nivellit lartë që e meritonin, do më thënë, sepse ka ndash vëndin, kanë qënë të pastër dhe ka ndash situasht të mirën e Shqipërisë. Dhe neve këtë kemi se nësi komë nuk përkrajmë intelektualit, për përkrajmë shumë aventurier politikanë, sësa përkrajmë ata njërës që e duon realisht vëndin. Dhe jo vetëm që i përkrajmë, por ne i ngrejmë mite politike politikanëve, mite të forta, cilat nuk i prek do të me dorë dhe nga ana historike. Dhe kjo shumë e gabuar. Mitë nuk duhet ngrejmë, ne duhet ngrejmë figurat historike, ashtu si që janë realitetin e tyre. Dhe në këtë rast, ne kemi lënë pas dore për shumë figurat si Fishtës, dhe kemi ngritur figurat tjera. Dhe Fishta ka qenë një nga gjenitë e kombit shqiptar, pak të në periudhën e shekut 20, nëse flasim për më të ndriturit. Gjesh Fishtas? Fishta, Konicia, Mitat Frashëri, pavarësisht nga ana politike, familja Frashëri ka qenë gjithmonë e madhe, Noli ka qenë shumë patriot, adhetar, krijoi një kishë ortodokse të pavarur të Shqipërisë që ne kemi dhe që ka qenë problem historik. Mos pasja një kishë ortodokse na ka shkatrur nëse kom, sepse gjithë ortodoksit tani morën vendet qinj për shkak të kësaj, edhe ju se keni dhe du të kshituajen, por e kanë sërbët që kanë përvetsuar edhe gjithë pasurin e kishave katolike dhe ortodoksi që klasa politike vendosi në një marveshje që është e papranushme për mua si historiane, që gjithë trashgimia, kur ne kishim kisha këtu, edhe ishim kristian, sërbët ende nuk shinar të Balkan. Dhe ti të shkosht tani gjitha këtu trashgimi historike t'ja kalësh sërbëve, pëse unë jam musliman, kjo është çmënduri. Nga ana politike, nga ana kulturore dhe nga gjithë shka tjetër. Dhe këtu jam bërë shumë çmëndurira në këtë drejtim, që cilat për mendimin tim duhen korrigjuar, sepse ajo është pjesë e trashgimisë kulturore të Kosovës, të Dardanisë, të shqiptarëve. Se shqiptarët nuk kanë qenë musliman para 1000 vjetësh, por kanë qenë kristian, dhe ne jemi popull i parë që jemi kristianizuar dhe kishat që janë ndërtuar në katolike dhe ortodoksi që janë ndërtuar këtu janë pothuajse nga më të vjetrat në Evropë. Atëherë kjo pjesë hyn te pjesa e trashëgimisë kulturore shqiptare. Nuk ka rëndësi nga ana fetare se çfarë jam unë tani. Ka qenë stërgjyshi im. Ajo është një trashëgimi kulturore, ti s'ke pse më merr. Dhe këto nuk kishin pse hipnin, sepse ajo tregon identitet. Ti kjo u duket e dytësore, po ta dish se nga ana historike shumë e rëndësishme, sepse janë monumentet më të vjetra aktuale këtu. Dhe kur ti ajep pushtusit ato monumente, imagjinoje se sa papjekuri politike e madhe është kjo me pasoja afatgjat. Dhe që unë e kam thënë edhe Kosova duhet me pas një emër të vetit. Po që aty të ishtë amë ndërlit e teza jo të që ka thonë, Kosova është emër slava? Qiko, unë e kam bërë një, vetëm me Google Map po të klikosh, dhe gjenë bi 20 emra Kosovë në botën slave. Pra ka qytete, fshatra me emrin Kosovë. Kur ato i kanë dhe ne e kemi, kjo do të thotë që është vetëm të slavët, në asim vënd tjetër. Atër pëse do të majmë një emër i cili ne nesër në ha probleme, për shumën? Sepse nesër thotë Serbi që unë atë e kam e emri nja dhe emri është këshue, shqiptarët kështue, si që kanë ata, që shpikin njëmi gjëra. Atër, pëse ti mos mash një emrin tëndë komptar, historik, 3500 vjeqar, një nga emrat më të lavdishëm të historisë njërzimit dhe të historisë Evropës, një emrë që për cilët për ullet e gjithë historiografia botërore, derin në dhe, po të mbash një emrë që të ka imponu pushtusi në një farë mënyre, ne jemi shqiptarë, nuk ka rëndësi se unë Shqipëria ka qenë pjesë nga Epiri, nga Maqedonia, nga Dardania, nga ne kemi qenë pjesë e këtyre shteteve që kanë qenë shtetet, shteti i lirë, pra ne kemi qenë një kombë i madh, që kemi qenë ndarë në shumë shtete në antikitetin, mesjet. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet lëmë emrat tonë kombëtar, dhe të majmë emrat e të tjerëve, që nesër vëmë deri në pikë pyetje shumë gjëra të ekzistencës tonë kombëtare. Profesorja që beson më shumë mitologjisë apo historisë? Do të keni parasysh një gjë. Mitologjia është një formë fetare e tregimit historisë.
Pra edhe po të marim Biblën, Kuranin, ka element historik brenda. Që këtyre u duken mitologjik, por që nuk janë mitologjik, sepse nga ana historike, ato janë të vërtetuara që kanë ndodhur realisht. Kështu që në një farë mënyre, mitologjia merr elementin historik dhe interpreton në formë fetare. Por, nëse unë do të marr mitin dhe historinë, ngjarja është e njëjtë, vetëm se këtu tregohet nga ana fetare dhe këtu tregohet nga ana, marrim për shembull vetëm mitin, marrim për shembull një tek Herodoti. Gjen legjendën e rrëmbimit për shembull të vajzës së mbretit Pellaz këtë Argos në Peloponez, jo, e cila tregohet në tre mënyra. Tregohet nga burimet perse, tregohet nga burimet e Kartagjenës, dhe tregohet nga mitologjia. Nga mitologjia e mori Zeusi. Ndërsa nga burimet perse dhe që e tregon Herodoti nga ana historike, kjo është e vërtetë. Nuk e ka marr Zeusi. Ajo ra ndashuri me një kapiten, Tanis, mbeti shtatzan me të që lindi një djalë dhe ato që janë dhe që është pikërisht nga kjo dinastia Pellazëve rridhin dhe shumë mbretër në Egjipt në Kadmi e të tjerë mbretër dhe prandaj ka rëndësi dhe Herodoti e tregon këtë sipas tregimeve të fenikasve vajza ra ndashuri vet. Sipas tregimeve të persëve, vajzën e rrëmbeu mbreti ai kryet, si thua, guvernatori Anijes, që ishte nga Fenikia. Atëherë shikon që e njëjta ngjarje tregohet mitologjikisht të dy historikisht. Dhe tregimi historik është i ndryshëm, po i njëjtë në thelb. Atëherë unë si historian vras mendje dhe them, ok, atëherë vajza duhet këtë rënë dashuri me të dhe ka ikë vetë për mua. Varianti. Kështu shifet historia. Dhe një gjë tjetër, nëse unë shof këtë tregim historik apo mitik, unë shof edhe burim arkeologjik dhe shof burim historik tjetër që a qëndron kjo? Pra me një vërtetim, pra në histori, prandaj duhet të jesh historian dhe jo çdo kush mund ta bëjë rolin e historianit, sepse tu sot dalin lloj-lloj që s'marrin vesh as nga burimi historik dhe as nga historia dhe nuk dinë të ndajnë burimin mitik nga historik dhe nuk e kuptojnë që edhe te miti ka histori dhe kjo është ABC-ja që ne mësojmë që në vit parë apo në vit dytë në universitet, prandaj dhe historiani duhet të jetë profesionist i fushës dhe jo njerëz që nuk marrin vesh nga kjo punë, sepse duke qenë se nuk dinë dhe e ngatrojnë qëllimisht këtë gjë. Pra historia është shkencë, çdo të thotë që është shkencë, është shkencë sepse historia bën, historiani është gati detektiv. Që do të thotë që do të bëj komplet hetimin, do të bëj një ballafaqim historik të dokumentacionit, arkeologjik, numizmatik, pra gjithçka e që është edhe ekziston si provë e shkruar apo faktike për të provuar diçka dhe kam mjete e forma tjera për të provuar pafund. Ja, ky është historiani, është një nga shkencat më të vështira që ekziston. Po sot kanë marr lapsin dhe janë bërë gjithë historian, kupton, dhe prandaj do të gjosh edhe gjëra të tilla nga njerëz që nuk janë kompetent, që si thua, kërkojnë me u bë historian, por që nuk dinë të ndajnë ç'është burimi mitik, ç'është burimi historik, cila është e vërteta midis tyre dyjave dhe çfarë ka të vërtetë kjo dhe çfarë ka tek ajo. Do të ndërgjigje për enciklopedinë shqiptare. Po tham enciklopedinë se do të më ndëgjojmë në momentin se ta humb trunin. Se gjithmonë sa herë ka fituar dhe fiturat e perandrisë Romake, gjithmonë perandorët kanë qenë i lirë. Justinianë. Shiko, ka pas një gjë. Në kohën e antike, në kohën ka pas vetëm një fushë ku është aplikuar merita. Dhe ka pas perandori që kanë aplikuar meritën pa kanë ecë aq lart. Roma aplikonte meritën ushtri. Bizanti aplikonte meritën ushtri dhe perandoria osmane aplikonte meritën ushtri. Nëse ti ishe i zoti dhe pushtoje një vend, ishe general, merre titujt, gradat ti ishe. Dhe kanë pas dhe shkolla shumë të fuqishme nga ana ushtarake. Dhe shqiptarët kanë bërë karrierë në perandorinë bizantine dhe osmane dhe në perandorinë pikërisht romake, duke qenë nga ushtari kanë arritur deri në perandor. Dhe kjo me merit. Dhe që ne meritën nuk e aplikojmë sot as në ushtri dhe as në politikë, dhe prandaj jemi këtu ku jemi. Dhe ato janë atje ku kanë qenë, pra kanë qenë perandorit fuqishme, se kanë aplikuar meritën, se nuk i interesonte atit se ishe nga Iliria, se ishe nga Galia, në qoftë se ti ishe i zoti, ti mund të kishe, si thua, fronin, apo të drejtoje ushtrin në një fushat caktuar. Dhe shqiptarët kanë qenë të zotët. Për hir të vërtetës, ilirët, arbrit, kanë qenë nga ushtarakët më të mirë që ka pas historia e njerëzimit, kanë pas taktikat e tyre ushtarake, taktikën që ka përdorur Aleksandri i Madh, leka i Maqedonisë, Yuni, se nuk është leka as i askujt përveç se Yuni. Atë taktikë ka përdorur Skënderbeu dhe atë taktikë ka përdorur Murkurbua me stratiotët dhe taktika ka qenë pyka shqiptare quaj, një metodë luftarake që është më efikase që ekziston, nuk merreshin fare ata me ushtrinë.
ata merrshin vetëm me komandën qendrore të ushtrisë. Pra, sulmi drejtohej vetëm në drejtim të mbretit apo të komandantit. Në momentin që zgjisonte pikërisht trurin e mbretërisë, ushtria kishte ikur e gjitha dhe nuk kishte fare nevojë as të bëje gjak, as të bëje luftë, se ti e kishte fituar luftën vetëm aq. Kështu sa dëgjuar kanë qenë. Qelsi gjuhëve indo-evropiane është gjuhë shqipe, kështu ke thënë ti. Shiko, unë jam marrë me këtë etimologjinë, e kam përpunuar librin tani, do dali dhe në anglisht. Ky libër është botuar në 2008, është ripërpunuar aktualisht në gjuhën angleze, nuk e kam më në shqip, vetëm në anglisht do të jetë. Po do ta përkthej në shqip do punë dhe kjo kërkon shumë punë. Atëherë unë kam marrë anën etimologjike. Ana etimologjike është që unë kam marrë studiosin më mirë në botë. Nuk kam bërë asgjë nga vetja ime. Dhe nëse një studios më i mirë në botë, janë disa merr etimologjinë për shkakun të greqishtes antike, merr të latinishtes dhe thot fjala paresca e ka origjinën te fjala par, që do të thot shfaq apo dukem. Unë si shqiptar që kam foljen shikoj dhe që bën pjesore në par, unë nuk mund të them që unë fal nuk e kam fjalën par, se nuk e ka asnjë gjuhë sot përveç gjuhës shqipe. Atëherë si mund të rri unë të vëzhgoj si studios kaq gjëra të qarta dhe të mos i konstatoj ato dhe të mos i pra unë kurse kam bërë në një shpikje unë që të kem në një metodë time që unë kam shpikur. Jo, unë kam marrë studiosin më të mirë në botë, që nuk e din shqipen dhe që nuk e din këtë dimension dhe ju kam thënë, nëse këto janë rrënjë të fjalëve, si në latinisht, si në greqisht, si në gjermanisht, këto fjalë gjenden në formë rrokore, ende sot të gjuhës shqipe. Që ka kuptimin e këtyre fjalëve. Për shembull, nëse ne do të marrim të japim shembuj të tillë, janë të pafund që lidhin shqipen me sanskritishtën, me homerishten, me latinishten, që ti nuk mund ta imagjinosh dot. Unë, për shembull, mua më duket sikur ato flasin shqip, para arsye sepse duke qenë se unë a di etimologjinë e fjalëve, kur ato flasin, e kam shumë të thjesht për ta, për shembull, në anglisht apo në latinisht ka pafund shembuj që mund t'ipnim neve për ja për shembull vetë foljen jam po ta marrim. Shqipja ka foljen jam, në vetën e parë em e ka anglishtja, e ka gjuhë baltike, e ka pasur sanskritishtja, e ka greqishtja ime. Në vetën e dytë je e kanë slavët, je për të thënë është. Dhe në vetën e tretë is, est, ist e kanë të gjitha botës së gjuhut përveç disave në veçanti. Atëherë, si ka mundësi që shqipja paska shkuar aty, paska mbledhur tëra këto dhe paska formuar vetën e parë, vetën e dytë, vetën e tretë, apo ato kanë marrë pikërisht nga shqipja, që do thotë që ka qenë një gjuhë folur gjerësisht në antikitet, nga të cilët kanë lindur këto gjuhë që kanë marrë një formë të saj. Ndërsa mëma që shqipja i ruan këto forma të gjitha. Ne sot te kemi një mysafir të veçantë, me që jemi te gjuha shqipe, është profesor i gjuhës shqipe, ka studiuar edhe për financa, është ai që po bën shumë për gjuhën shqipe, me neve sot është zotria Grënd Alipi, e ftojmë me dua drugitë. Hajde profesor. Faleminderit shumë të erdhë ti. Sa përmendat gjuha shqipe është e pa diskutueshme më speciale nga Agroni. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma profesor, mirë se erdhe. Faleminderit shumë që gjete kohë. Jam shumë i gëzuar që vi tek ju, e kam ndjekur RTK-n që në fillimet kur u çlirua Kosova dhe un kam qenë emigrant atkohë. Dhe është për mua ka qenë impresioni veçantë kur vi në Kosovë dhe shikoj edhe përparimet, po edhe pak të meta. Me thënë të drejtën, ne shqiptarët e Shqipërisë andej kemi shumë probleme mes veti për çështjet e albanologjisë të arsimit dhe duke qenë se në Kosovë ka një shpirt më të fortë patriotik edhe për shkak të okupimit, ne kemi shumë shpresë se diçka mund të nisi prej Kosove dhe të përmirësohen shumë gjëra, sepse këtu i jepet më shumë mbështetje fushës albanologjisë, njerëzit kanë më shumë shpirt për ta bërë këtë dhe unë nuk është sekret të tregoj që libra të mi janë kosovarë që mi kanë financuar biletë nga ta që nuk i njoh personalisht edhe i përshëndes edhe në përmjet këti emisioni. Diçka që nuk e bën shteti shqiptar dhe pothuaj nuk janë ndjen fare, ka njerëz që përpiqen dhe nuk di si ti falenderoj sepse bëjnë atë punë që duhet ta bënte shteti. Unë mund t'ju them se gjuhës shqipe, si rallë ndonjë gjuhë tjetër në botë, i është dashur që të siguroj ekzistencën e vetë, të kaloj midis zjarrit dhe ekurit. Nuk ka gjuhë në botën e gjuhëve të jetë sulmuar aq rrept dhe aq egërsisht sa gjuha shqipe.
Kur u hap shkolla e parë shqipe në Korç në vitin 1878, në Shqipëri kishte, në Shqipërinë asaj kohe kishte 2800 shkolla, nga të cilat rreth 1400 ishin greke, 1200 turke dhe shkollat tjera ishin serbe, bulgare, vllahe dhe vetëm një shkollë shqipe. Pra, siç thotë dhe Humboldti, gjua është shpirti i një populli dhe populli ynë e ruajti këtë gjuhë. Ne duhet dim mirë që në perandorin turke, të gjithë kombeve që ishin atë perandori u lejoi të flisnin dhe të shkruanin gjuhën e tyre. Shqiptarve jo, u deshën përpjekje të shumta, na e quanin gjuhën të mallkuar dhe kjo ka një arsye sepse të gjitha shtetet që ishin rreth nesh kanë sulmuar fort gjuhën shqipe. Unë di të them që kur kam qenë në Greqi, më kanë thënë priftërinj që unë thot prift arvanitas, kur vija në shkollë zdija si fjalë greke, dhe për çdo fjalë shqipe që flisja, hanja 20 shufra në këtë dorë dhe 20 shufra në këtë dorë. Sepse Greqia ka bërë të parin gjenocid në Ballkan, kur përzuri në vitin 1920 deri në 1922 popullsinë e Epirit që ishte në masë një popullsi shqipfolse, dhe këtë e quajti këmbim popullsisht i qojnë në Turqi dhe prandaj erdhën 1.5 milion grek që zvëndësuan 2 milione ca shqipfolës shqiptarë të asaj kohe. Dhe këto fuqi kanë rënë gjithmonë dakord në kurisë të shqiptarve për t'i asimiluar të gjithë shtetet që kemi rreth e rrotull kanë një problem me gjuhën shqipe. Problemi është se shpesh kufit e një shteti, kufit toksor gjeografik, në fakt janë caktuar nga kufit gjuhësor. Pra, kur ndashin kufit, vinin komisionet dhe shikonin çfarë gjuhë flitej. Dhe ka ndodhur për shembull që në Shqipëri kishte shumë shkolla greke dhe komisioni kishte thasme karamele, mësuesët grek i vinin fëmijët të këndonin këngë greke dhe komisioni histe karamele dhe fëmijët zieshin dhe kur zieshin për të marrë karamele flisnin shqip dhe aty vendosej që është tokë shqiptare, bile sa vran dhe një kryetari në komisioni që ishte një italian. Dhe ishte më të vetë, para se me dollë të ki do thonë një interesantë të për shambull, i lidhë emrat. Për shambull, emrin e merë dhe e ndronë ato për shkrujnjat edhe tregojnë që është shqip. Jo, unë nuk ndroj shkrujnjat, ky është uj. Në përgjithsi, gjuhëtarët e deri sotëm të gjuhësisë krahasuese, për të nxjerrë të vërtetën për shembull analizën e këtij uji, të kësaj pagure me ujë, ja bëjnë analizën një paguri tjetër. E vërteta e fjalës ndodhet brenda fjalës, jo në një fjalë tjetër. Teoria që kam unë e kërkon analizën e fjalës, të vërtetën e fjalës brenda asaj fjale. Fjala është një ndërtesë. Ajo është një lidhje e ca embriomorfema e quaj unë, që janë në fakt fjalë që kanë përgjithsisht një bashktinglore dhe një zanore dhe kanë kuptim. Për shembull, a je tulu me mu tash? Pra, janë fjalë njërokshe, të cilat kanë kuptim të mëvetësishëm dhe kur bashkohen, këto krijojnë koncepte. Këto koncepte ne rëndom i quajnë fjalë. Pra, shqipja ka 377 embriomorfema, të cilat kur bashkohen krijojnë fjalët për gjuhën shqipe dhe krijojnë fjalët dhe përgjuhët e tjera indoeuropeane. Për shembull fjala agron, po dolmi te agron. Me qenë me drejtë ti ogëndesh më kon agronom me profesion. Agronom do të thotë agro që i thon bujqësisë dhe nom ligj, ndërsa emri agron është një emër shumë i vjetër, është gjetur edhe në Lidia që sot është në Turqi. E kthejmë pak edhe në relaks muhabetin se veç histori edhe. Dhe agron ka kuptimin a gjë lon, do të thënë është gjë e gjallë që është e lëvizshme. Livrit. Po. Fiks. Ky është libri im i fundit. Po. Pseudo orientalizmat në gjuhën shqipe. Dihet që shqipen akademikët tanë quajnë si gjuhën me më shumë huazime në botë. Për shembull profesor Dumont Dërbet, çysh i bën ti njerëz budall, edhe shkencëtarësh të zbulojnë që budalla është gjë e mirë, jo e keqe. Ose avdall. Po. Te fjala avdall. Sondej ta më thon kur i në avdall, po më marr keq, ti dish. Shikoj, fjala avdall në fakt
ju shkon juve më shumë, se jeni shumë i ekspresiv. Por për shembull, nëse mua më shkon fjala avdall, ty shkon fjala budoll, sepse edhe budolla është i mirë në kontekstin e pozitivitetit. Po në kontekstin pozitivitetit, fjalët ndonjëherë takojnë të dy ekstremet. Për shembull, ne themi ky fëmijë ka jetën para. Fjala para tregon të ardhmen. Por ne themi kjo histori ka ndodhur para Krishtit. Këtu fjala para tregon të shkuarën. Edhe fjala avdall, ku v-ja bëhet b dhe del a bdall, bdall, tregon që një njeri është budall, do të thotë b u dall, u b dall, u b dalluar, po u b dalluar për mirë ose për keq. Do të thonë pas ka budall të mirë. Këtë raston. Normal. Dhe kjo nuk është vetëm një fjalë që përmban dy konotacione, siç thon francezët ekstreme takohen dhe kuptimet e fjalëve përgjithsisht takohen. Problemi jonë më i madh është problemi i albanologjisë zyrtare. Libri i fundit etimologjik që ka nxjerr Akademia e Studimeve Albanologjike në Tiranë dhe që i është dhënë vendi i parë, domethënë çmimi i parë në Akademinë e Shkencave, është një libër monster, i cili e nxjerr shqipe 93% të huazuar. Në të nuk është bërë fare etimologji, sepse aty kanë vendosur që kjo fjalë i takon turqishtes, kjo i takon greqishtes, po pa e analizuar fjalën fare. I kanë rënë shkurt dhe nuk kanë marrë në konsiderat etimolog të fundit, si që përmendi dhe zonja Kocaqi. Në fakt, bota shqipe, bota shqipfolse, ka qenë dikur shumë e madhe. Deri në rrëz të maleve Himalaj. Për shumë, Himalaj do të thotë hy mal la, mali që hynë më lartë. Për shumë, kemi një... Bravo! Kemi një detë që quhet një detë që nuk ka lidhje me asë një detë tjetër në botë, quhet deti Kaspik. Në fakt, ajo SP-ja e kthyer së prapi PS e bën deti Kapsik, i kapur dhe sikën gjikundit, sepse nuk lidhet asë në oqean. Profesor, më falë, e kam edhe unë një të mire, këmë gjithë. Për shembull, të na pronori i firmës edhe kompanijës që utë Shef Qet. A i që i qet njerës për punës, Shef Qet. Shiko. A lidhë kjo. Edhe kjo është e mirë. Shefi që i qet njerës për punës, që utë Shef Qet. E pare punës njerë, fjala Shef do të thotë mbikëqyrës. Dhe mbikëqyrës është a i që Shef kontrolon. Për shembull, edhe fjala qeveri, thonë që vjen nga greqishtja qevernisi, po quaj ai kapiteni që Janies që bëngiste Anie dhe në fjala rrit në fjala ngava në fakt. Dhe në fakt qevernis do të thotë qevre edhe nis. Po fjala armik për shembull, miku që mba armë quhet armik. R-ja, ne e dim që r-ja kthehet në n, siç themi rana rëra, blini bliri dhe armik do të thotë a në mik, a jo mik. Unë e kom quajtur për shembull ai mik që mban armë quhet armik. Jo, më shiko, do të kemi një gjë. Etimologjia nuk mund të bëhet si thua me ndarjen rroke dhe kështu. Duhet parë origjina e fjalës. Për shembull, për folëm pak për fjalën qeveri. Tek fjalori etimologjik i Homerishtes, fjala është gov, ngov ose gov, që do të thotë drejtoj. Ngas. Dhe fjala shqip ngava, po është e njëjta gjë. Dhe po të shikojmë fjala mbret, për shembull, është mbre, mdrejtoj. Pra ka të njëjtin kuptim. Pra qeverisja nuk ka pas të bëjë me atë që ne kemi kuptimin e sotshëm. Nuk është kuptimi që ne marrim sot. Në antikitet ata kanë përdorur fjalë shumë të thjeshta që kanë kuptim jashtëzakonisht shumë të thjeshtë, që duket ndonjë qesharak, por që nuk është qesharak sepse ka shumë ka të qenë në të vërtetë. Po sikosh fjalën etimologjik. Shqipja është gjua që ka konservuar në mënyrën më të çuditshme kuptimet më të vogla të fjalëve. Unë kam thënë dhe diku tjetër, për shembull Herodoti, quhet Herodoti, Herodhënsi, sepse dha heronjë të antikitetit, i pari para 2000, gati 2600 vjetësh, por njeriu që vrau Herodotin, njihet në histori me emrin Vrasida, do të thotë Vras Ida, i dha vrasjen, sepse atëre emrat bëheshin sipas bëmave të tyre. Dhe folja Vras e Shqipet, Shqipes, S-ja e bërë shë, del vë rash, bë rash, i bëra ramje, goditje. Pra, fjala vetëm duhet parë në brëndësinë e saj me embryomorfemat. Kishmi shku me blëk të port marketingu dhe shmi këthuj prapë me babet. Marketing këthemi pas pak.
Jemi këtu i prej blokët të portë të marketingut bashkë me dy musaferët të ndërum, Elena Kocaci edhe Agronda Lipa, i falimderit shumë. I falimderit me dy sponsorët tonë, general, është Universiteti AB këtu ku pëmbohet gjerimi dhe është sponsorë jënë, general Arkatona, ndërtu si maj manë në Gjelan i Banesa, si edhe në kodrë të sa është kompania Profex në Gjelan, falimderit shumë prënorit, Mohamed Arlo, duat rëkitje për të sigurës. Dëmju vetë diqka. A keni në dëgju për nëjë gjeni shqiptarë që e din historien dhe e din luftrat kur ka ndodhë, e din historien e publik shqiptarë? Ka shumë. Kemi parë në përktor jetet sociale për një djelë të vogël. Ka shumë, profesoresha më tha ka gjeni talentat të vegjel që... Jo, po se publik, ne si popull kemi fëmi shumë zgjuar. Vetëm duhen kultivu pak, shumë pak, dhe gjeni janë, vërtet. Kështu që besoj që ka dhe ka shumë. Është njënë që vjenë sonë të është në kufi me Sërbina, tje është nga fshati Karaqev, nga Kamenica, është Amar Lenjoni, eftoj me Eduard Rëviti. Hajde, Amar! Hajde, hajde! Hajde, më së tëtë! Hajde, ve, hajde, me brama, hajde, sa të buku shende. Përshëndetje, përshëndetje. Bravo! Kjo është Amar Lenjoni. Kjo është njës i 7 gjumve. Amar, i di 7 gjumë, i din me shkru emri rusisht, arabisht, sërbisht, edhe anglisht, edhe gjermanisht, sigurisht, apo? Po, në ka të zërë me beqeje përbol profesoreshës Elina Kocaci, kur ka fillu lufta e parë botërore? Ka filluar lufta e parë kër një sërb në Sarajevo e ka mytër Frans Fernandin. Në cilin vetë, vitin 1900? 14. Shumë mirë. Bravo! Lufta ditë botërore, kur ka fillu, Amar? Ka filluar në 1936, kër Hitleri e ka kontrol Gjermanien. Ishtë ato 39-ës, po s'ka gjithë. Ta vetëmi për kryeqytetet e butë, sigurisht. Kush është kryeqyteti i Afganistanit? Kabul. Kryeqyteti i Gjermanies? Berlin. Berlin. Kryeqyteti i Zvicrës? Bern. Bravo! Mirë, po kryeqyteti i Shkodrës, cili është? Kryeqyteti i Shkodra nuk ka kryeqytet, thuj, ka dhe. Po të guzë profesori. Qka do më po kur të rritë, Shamar? Unë e di që do bëhet, baba me shumë fëmi. Unë me ndoj një... Unë e rritërë të bëhet një krim ministrë e Republikës Kosovës. Bravo! Bravo! Kime në e thonë në gjumë për shambull në gjermanisht. Që është tu për shumë dhënë quëm Amar Lenjoni? Ish hajse Amar Lenjoni. Bravo. Anglisht? Ma nejmi zë Amar Lenjoni. Bravo. Sërbisht? Sërbisht, ajde. Rusisht? Ma një zë vutë Amar Lenjoni. Ta është Amoni këna me shtimi shkru në shumë gjumë botërure e emrin. Në rusisht, sërbisht, arabisht e gjermanisht, hajde. Ato që di, hajde. Ato që di, po, oke, hajde. Shkru në ajte dhe profesoresha, tu i ki dy njës gjusë qipër. I parë rusisht. Oke. Rusisht në takshimi. Profesoresh për ju vëmira. Unë rusisht nuk di për do të ashtonë gjermanisht dhe në anglisht. Unë rusisht edhe e sëmja. E, di për do të saj. Bravo, dërë të gjitë i për amërë. Që, rusisht e ka shkru vetë, a vu? Hajde të ashtë arabisht? Okej. Arabisht shkruisht. A unë sakë, hej, se o gjëllorë të nga thujnë së është... Të të kam nësuar Hoxha i fshatit. Bravo, dërë të gjitë i për amore. Bravo. Arabisht, ta është sërbisht e amaj? Anglisht e gjemanisht. Po, si rusisht e ka. Rusisht e ka, në më mirë anglisht e ka. Anglisht, hajde anglisht. Të shtë është. Kjo të qërë gjohë shkët? Anglisht. Anglisht. E hajtë shkruje gjermanisht? Okej.
A vetëm emrin do shkruaj. Emrin e vet. E ato janë në latinisht më shumë e ka atë letë. Arabisht ishte që kështu. Ishbin Amal Lenioni. Okay. Bravo. Bravo Amal. Përsëri dy fjalë për Amal Lenionin. Amari është fëmija e 10 vjeçor. Zgjuar, simpatik, bukurosh dhe që uroj që të ketë fat një jetë dhe të bëhet ashtu siç tha dhe vet, kryeministër shumë i mirë, që sepse shqiptarët kanë nevojë për mendje dhe ne nëse nuk investojmë te mendja, nuk kemi investuar për të ardhmen. Kështu që këta janë e ardhmja dhe në çështjet e edukimit si familja dhe shoqëria dhe shteti duhet bëjë më shumë për fëmijë dhe sidomos për fëmijët e talentuar që kanë dëshira që arsimi të përshtatet me nivelin e tyre. Dhe jo fëmijët i përshtaten nivelit të arsimit, se kjo është ajo që bëjmë gabim ne në Shqipëri dhe në Kosovë, se ne lëmë fëmijët në vend, pra përshtasim fëmijën me nivelin e përgjithshëm dhe nuk distancojmë fëmijët, që fëmijët më të zhvilluar të ecin më përpara, sepse fundi është nga natyra, shpesh është genetike, ai lindi tillë. Dhe fëmijët për shumë që mund të jenë më të ngadalshëm të ecin më ngadal, por i mbajmë të gjithë një stad dhe kjo duke i mbajtë të ditë një stad i frenojmë për të ecë përpara. Prandaj do të ketë një arsim më të mirë, më cilësor dhe më të diferencuar. Kjo e ka më të mira. Për një shë Amar Lejoni e ka koeficientin e inteligjencës 131 IQ. Apo Amar? Shumë mirë Amar. Të lumtë. Së shpejti ky do të ikë në Gjermani, apo Amar? Po. Pse? Koja ka mbyll shkollat në Kamenicë. Sepse na kam mbyll qendra ngastrate e shkollën. Se 6 shkolla e kam mbyllur qendra ngastrate në Kamenic. Po tani un ka bo viza. Po ta me ikë në Gjermani. Tani. Po mos e harrosh Shqipërinë kur shkosh në Amerikë, në Gjermani. Babi im punohet në Virges atje. Po, Mimi, shiko, këshilla ime është kjo, se ti do ta shikosh këtë emision kur të rritesh. Gjuhën shqipe nuk do ta harrosh kurrë, a vendin tonë nuk do ta harrosh kurrë dhe ti duhet shkollohesh atje dhe të vish të na bësh kryeministër. Pra dhe të bësh për vendin tonë, nëse ne të duam këtu, se ne nuk duam që ti ikësh atje. Ne duam që ti të shkollohesh atje, po të vish këtu të na bësh kryeministër. Abi përshëndet, unë se kisha lu më shumë amore, se është i vogël edhe i kisha përshëndet anglisht ta dy. I kisha thënë natën e mirë, a? Gjuhën angleze. Unë do doja që ky kur të bëhet kryeministër të më marrë mua si këshilltar. Mundesh? Po, a mundesh me marrë këshilltar ato kur të bësh kryeministër? Po, sigurisht. Po. Apo mua? A mundesh kish mi falendëruar shumë? Apo na thua natën e mirë përfund anglisht gjithë këtu edhe me liru. Good night. Good night, ha? Good night to you. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë Amal Lenionin e përcjellme me Eduard Rëgjitje. Bravo Amal. Faleminderit shumë. Natën e mirë. Natën e mirë. Good night. Profesor, për shembull, gjuhën e gruas më mësuesh problem. Po. Femrat te ekip besa e ke pa. Çdo femër ka femrat vin nga morsi me shtëpinë. Çu të personalizuar, se çdo femër ka ndoshta ato. Shikoj edhe brenda një shtëpie, domethënë nuk flasin të gjithë njësoj. Un kam dy vajza binjake dhe njëra është shumë e ndikuar të flasin gjegnisht, që nuk e kemi ndikuar ne. Duket nga këto rrjetet sociale, nga që gjegnishtja është më e shkurtër, më e gjallë. Gjegnisht flasim ne kosovarët, sigurisht. Po. Dhe gjuha gjegnishte është dialekti geg i gjuhës shqipe. Nëse ka një gjuhë që është ekonomike, është e zhdërvjellët, është ekspresive, është shumë shprehëse, domethënë gjegnishtja i plotson të gjitha këto. Nëse një tosk i duhet shumë kohë për ta thënë një fjali në variantin tosk, në gjegnisht është më shpejt. Pra, ne mund të themi shumë mendime në një kohë më të shkurtër në gjegnisht. Kjo është arsyeja që gjegnishtja, duke qenë që në kohët antike një gjuhë e tillë, është marrë si model për të ndërtuar gjuhët e tjera. Shkurt më na mor disa shembuj, profesor. Sonte. Kem tabelën këtu, një mini tabelë, edhe më na mor disa shembuj tot. Për shembull, libri im i fundit është pseudo-orientalizmat në gjuhën shqipe. Për shembull, fjala kadajif që na e quajnë fjalë turke.
në fakt kadaif. Kadaifi në fillim bëhet pet, pastaj prit, bëhet si fije. Dhe këtu kemi në fund fjalën jif që e kthyer së prapi bën fi dhe ka da fi. Pra, është i ndar në fije. Kjo do të thotë tregon natyrën e kadaifit. Fjalën ulluk për shembull, fjala ulluk e lexuar së prapi tregon funksionin e ullukut. Pra ne thamë që emërtimet bëhen në bazë të funksionit dhe ulluk e lexuar së prapi bën kullu. Pra ne shohim që kjo është një anagram e shqipes, si dhe vetë shqipja brenda për shembull ka fjalën tym që e lexuar së prapi tregon funksionin e tymit, myt, të mbyt. Pra në qoftë se një dhel prej ose një kunadhe i fut tym në strofull, ajo do dali prej saj, sepse kështu i zënë me tym, sepse tym, tym, myt. Ka shumë fjalë të tjera, për shembull anagrama të bukura të shqipes, dhe anagramat kanë ardhur nga një kohë kur shkrimi shkruhej edhe nga e djathën të majt dhe anasjeltas, dhe ky quhet shkrimi bustostrofik, që mund të shkruhej nga dy anët, dhe shumë fjalë ngelen në variantin anagram. Për shembull, një nga fjalët e bukura që ne na i quajnë turke është fjala karar. Ne themi gjella me krip edhe kripa me karar. Pra karar do të thotë mas. Dhe masën e diçkaje ne e masim me pesh. Përpara se të kemi peshat elektronike ka qenë kandari. Por ne dim që R-ja bëhet N, siç themi e bëra, e bana. Këto quhen janë fonema qellëzore dhe këmbehen me njëra tjetrën. Rana, rëra, e bëra, e bana. Bliri, blini. Dhe tek fjala karar, R-ja e bërë N, del kanar. Bravo. Kanar. Dhe kanari thon kandarit. Dhe kandari vetë është ka ndarë, sepse a i ndanë peshën, është ka që ka dhe ato ndarjet. Pra, kjo fjalë e bukur e Shqipes nuk është turqisht, në fakt kjo është fjalë Shqipe që e ka marë turqishtja. Kemi një fjalë tjetër, Jorgan. Të gjithë akademikët tanë të gjuhës, këtë fjalë e quajnë fjalë turke. Por funksioni i organit është të na mbaj ngrot. E lexuar së prapi, fjala i organ është na groj. Pra, bravo, na groj. Ajo nuk është kurse si një fjalë turke. Pajtues profesoresh me këto terma të agronit? Agroni është marrë me këtë drejt në këtë dhe kur i shpjegoni shpjegon mirë bimca. Këto. Unë jam marrë me etimologjinë që jam marrë më shumë me studiosit dhe me para fjalëm nga historia. Se si ka evoluar, ndërsa agroni e shef në shpjegimin e vetë fjales brënda. Kjo është fjala që i thonë tamam, do thotë sakt, asë më shumë, asë më pak, që në jugë thuet tamam. Dhe lexuar së prapi del më matë, që do thotë me matë, me masë. Tamam, bravo. Pra, kjo nuk mund të jetë një fjalë turke. Fjala sadri për shembull, hajde fjala sadri. Fjala sadri për shembull, ne që të shohim ti ndrin shumë edhe shkon sandrin. Po se më thonë ta Shqipëri sandri. Jo sadri, po sandri. Por N-ja bie para D-s. Siç themi i ka nda flokët në dysh, i ka nda flokët në dysh. Për shembull një fjalë tjetër nga turqishtja, sepse turqishtja është aq shumë e ngopur me shqipe sa nuk e ke idenë. Për shembull fjala penxhere, penxhera ka dy funksione, që ne të shohim dhe të nxjerrë ajrin. Dhe penxhere është pe me pa dhe nx er. Nx erën i hapim që të futet ajri. Pra, kjo fjalë tregon dy funksione të saj dhe funksionet gjua emërton sipas funksionit. Pra kjo nuk mund të jetë kurse si një fjalë turke. Pra, sipas teje profesor, nëse nuk kishte ekzistuar gjua shqipe, gjysa, po mënojë ose komplet Europa kishin qenë me mec. Unë mund t'ju them, unë mund t'ju them pjesa, më fali, e fiseve që kanë folur të njëjtin gjuhë dhe kanë evoluar, nuk shim se ato e kanë evoluar nga shqipja gjuhën e tyre. Kjo është çështja. Pjesa, një pjesë e madhe e popullsisë para se të vinin turqit, aty ka folur shqip. Ishin lidët, ishin hititët, kanë qenë shumë fise të mëdha,
të cilat nuk ishin gjuhë të ndryshme nga gjuha nga gegnistja. Një të gjë ka qenë me Shqipën. Dhe prandaj themi që Shqipja ka qenë dikur një gjuhë e përbotshme. Unë së shpejti do t'i drejtojmë Institutit Albanologjik në Prishtinë dhe Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Prishtinës, të Kosovës, do t'i kërkoj zyrtarisht edhe publikisht që të më bëjnë oponencën e teorisë sime të embriomorfemave. Dikush duhet t'i vi turp mbasi kjo teori, mbasi një ditë do vërtetohet dhe do pranohet nga një universitet europian dhe është shumë e turpshme që një zbulim kaq i madh që e sjell Shqipen dhe vërteton që Shqipja është qendra e gjuhëve indo-europiane dhe këtë vërteton shkencërisht me parime shkencore të sakta, me rregulla korrekte që i njeh dhe gjuhësia sot në zyrtare, të mbahet lart, të mos i hapet dera. Bile, unë mund t'ju them me siguri se në Akademinë e Studimeve Albanologjike nuk më lën as të marr libra nga arkiva. Më thonë kemi një regulore që të ndalon të marrësh, sepse si antar i kësaj akademie, dhe më shërbet të porta jashtme, kur dua ndonjë vërtetim të porta jashtme Akademisë së Studimeve Albanologjike. Kishmi shku me pak muzikë, sigurisht. Se jo? Po, profesoresh? Po. Me Fatani Sufin edhe me Bendi, sigurisht. Lërk të jemoj nare, djeli nuk më ngro, kur zhogem nga gjumi, e ty nuk të shom. Dalin para syve, nanat Kosovare, tu i prit pite ty, me kryne dritare, ove. Moj Kosova nanë, në zemër të kamë, ty është ardhëmëria, e ndra vetëmia, ove. Moj Kosova nanë, në zemër të kamë, ty është ardhëmëria, e ndra vetëmia. Mali më ka mare për lisat e gjate, për ara dhe fusha, për gure për barte. Zemra ime mjera qift një të kërkon, dashurin të ndë Kosovë të shion, ohe. Moj Kosova nanë, në zemër të kamë, ty është ardhëmëria, je ndra vetëmia, ohe. Moj Kosova nanë, në zemër të kamë, ty është ardhëmëria, je ndra vetëmia. Jemi këthy për e blokët e dy të marketingut bashkë me mësafirët të ndërum që në kanë ndëru me pjesëmonën e tyre, kanë orë në kas nga Shqipëria për emisionin tunë. Faleminderit shumë që keni gjithë ku, profesoresh. Faleminderit dhe juve. Dy njerëz, kolos të gjuhë Shqipe, edhe historisë shqiptare, sigurisht. Unë duam se e bëjmë dhe për publikun. Faleminderit shumë. Të dashur që e kemi, unë e kam
shumë për zemër dhe kam shumë fansa. Ti do Dardanin shumë, ti thu Dardanin. Po, po, sigurisht. Po dhe djali i saj quhet Dardan. Dardan. Dhe djali vetja kalon emrin Dardan. Bravo. Sigurisht. Profesorit t'i alon dhe koni thonë një diçka të mirë për Lek Dugaxhin, kanunën e Lek Dugaxhinit. Me që ime në pjesë të humurit. Kanuni në fakt është një nga kushtetutat më pikante të Europës, është quajtur, bile japonezët e kanë studuar gjatë. Kanunin u shkruajt në kohën e Lek Dugaxhinit, por se shqiptarët i kanë pas kanunin dhe më përpara. Fjala kanun, mjafton që nën ta bëjmë r, siç thamë, këmbet nëja me rën e bana e bëra, edhe del ka run. Del funksioni ruajtës i kanunit, pra kjo fjalë që në të gjithë librat etimologjik quhet me preardhje të errët, e paqartë, incerta, në fakt është kaq e qartë, sepse tregon funksionin që ai na ruan. Ne në Shqipëri kemi pasur, në botën shqiptare, kemi pasur edhe kanunin e Lek Dugaxhinit, kanunin e Skënderbeut, kanunin e Labëris. Pra, kanë qenë disa kanune që përgjithsisht po thua ishin të njëjta. Bile, një djalë nga Dugaxhini, kur kam qenë në emigracion, më ka treguar një histori të çuditshme, kur është bërë kanuni... Qëtë të ishta me do, profesor, se e zgjatëm? Kanunin. Si ndodhe me kanunë e Lek Dugaxhinit? Kur ishte duke shkruar kanuni, të gjithë mbanin mend, do me thënë regullat dhe i shkruanin, dhe të regojnë që historia është që do shkruanin për gruan, për femërën. Disa thoshin kështu, disa ashtu, dhe thot Leka, burra, thot, prist një dekik. Dhe shkon kull të vetë, dhe gje nanën e vetë, dhe si pas tregimtarit të vogël, nxori thikën dhe vurin nanës vetë këtu. I thot ajo, çka banë o birë? I thot, me këke të rathëtu babën, trego tash. I thot ajo, me kur njeri në botë? I thot ajo, jetu im gjinyu dhe kam me të mytë, kam me të therë. Më therë, i thot ajo, por unë nuk e kam të rathëtuar babën tatë kur jërë. I thot ajo, po mirë, i thot, kur të ka shkun men me të rathëtu? O birë, i thot ajo. Kur shteri kroj këtu tha, unë shkova me do gratë tjera me mbush të këshpati ma tanë, dhe kur u kësue me Buriela, një bari në shpatin tjetër i binte aqë bukur fyllit, sa unë atë moment desha, atë qas desha me kanë e ti. A i ahoqë i thikën dhe i thotë më falë nanë, po jena të i shkrujt kanunin, dhe nuk dija si me e shkrujt, sepse në... Në Bibël, edhe ta mendosh tradhtin, pra quhet tradhti. Dhe pastaj ai shkoi atje, edhe i thot nënës më fal, i thotoja të fala u birë, por unë jam lagë krejt. Se u tëram. Dhe kur shkoi atje, pastaj nuk u morë vesh se si, nuk u morën vesh të shkruanin edhe ngeli kështu. Kanuni është një nga sistemet ligjore më të mira në botë, që ka reguluar një qeqëri pa shtetë në të gjithë eksistencën e saj, që nga martesa, që nga të drejta civile, drejta penale, procedur civile, procedur penale, e drejt kushtetuse, të gjitha. Dhe për nga rëndësia, po të them që shumë format regullimit religjore, edhe sot në botë, nuk janë ashtë perfekt sa është kanuni për çështjet e drejtësisë, për arsye sepse ai është një sistem ligjor që nuk është 500 vjeç siç thon. Ai gjendet që në epokën e Omerit, është mbi 3000 e ca vjet. Është ligji me anë të cilit ka rregulluar marrëdhëniet pikërisht populli shqiptar dhe shohë shumë element hyjnor te kanuni, për arsye sepse nga antiketeti mikpritja për shkakun e tjerë që ishin ligje hyjnore dhe mënyra se si rregullon kanuni është sikur ka qenë kod hyjnor i shqiptarëve. Dhe kështu që ka shumë elemente kanuni që ne nuk kemi studiuar ashtu siç duhet. Në të ardhmen, kur të kem kohë, kam plan që të bëj një studim të posaçëm, që jam dhe juriste, për kanunin, për arsye sepse vërtet ka, sidomos ky kanuni i Veriut. Sepse mua më duket çike ashpër ai Labëris për trajtimin e femrës, ndërsa kanuni i Veriut është më i butë për trajtimin e femrës. Pavarësisht se shton e ruan dhe e mbron femrën shumë. Bile po për arsye se nuk ke të drejtë dyer në gjak. Dyer deri më shumë. Se nuk jete drejt për shkakun ta kapësh me dorë. Po, edhe çështjet e tradhtisë për shkakun bashkëshortore
i rregullon me një detajim kaq sa un o fola me një ekspert kanunit për të parë se si ndëshkohej gruaja kur kapi në flagrancë. Dhe më tha gjë, nuk ndëshkohet gruaja tha. Në qoftë se ne do ta gjejmë gruan në majt malit me një burr, ne do analizojmë situatën dhe do ta hetojmë. Dhe cili ishte hetimi ishte shumë interesant. Në qoftë se gruaja tha është peshë rënd, ai burri tha nuk e çon dot derat e larta dhe ajo ka shkuar me këmbë veta. Në qoftë se gruaja është peshë lehtë, do të thotë se ai e ka marrë krave e ka çur atje. Kështu që prandaj tha ne nuk mund të ndëshkojmë gruan ashtu. Ishte shumë interesante. Pra, është çfarë mençurie. Në mbetë e bosh. Mençurinë vetë vete. Nuk nuve ti në mbetë e bosh, nuk këndove. Do të këndojmë një herë tjetër. Patjetër. I mbetëm bosh shkurt profesor me profesoreshën për molin e tomurit, nuk falem më hiç. Shkurt. Ka një mister për brenda. Në fakt Dodona, Pellazgë ka qenë qendra fetare më e vjetër e njerëzimit. Pra, siç kanë Mekën, Jeruzalemin sot, ka qenë Dodona në atë kohë. Dhe vetë për shembull shumë elemente të tempullit të tempullit Salomonit janë marrë pikërisht nga Korfuzi, nga Dodona, nga këto zona jonë që janë çuar dhe janë dhuruar për që janë zbukuruar shtëpia e Zotit në Jeruzalem. Kështu që është një qendër. Janë marrë nga Tëmur, ja? Nga zona jon, thuhet në një studim, që është pikërisht përballë Korfuzit, aty ka qenë edhe Dodona. Dhe çfarë ndodh? Dodonën realisht ne nuk e dimë, pavarësisht se është zbuluar një anin, por realisht ajo nuk dihet sepse dhe në hartë dhe në jepet në vende të ndryshme. I vetmi vend që bëhet pelegrinazh dhe që bëhet kurban është Tomori. Mirë, po nga antikiteti thuhet që atje në Dodon ka mal të shenjtë ku bëhet kurban dhe që atje vazhdon bëhet se feja bektashie ka marrë shenjtërinë e malit të omorrit, ose është e bektashime. Ka qenë aty minimumi që nga 3000 vjet. Mendohet madje, po të shikosh studiosit e huaj që ato thonë që kjo mund të jetë nipi i Nohut, dodanimi që mund ta ketë themeluar Dodonën. Pra është tempë më i vjetër ndoshta njerëzimit. Dhe për këtë arsye ajo ka qenë pjesë e kulturës dhe festë tonë dhe unë isha duke bërë një gana filozofike e besimit, ngjarë me besimin e sotshëm, ka qenë besim monoteist, respektoi Zoti dhe kishte komunikim me hynoren vetëm me anë të ëndrrës. Dhe këto priftërinjt, kur ti shkoje atje për të kërkuar se ti kishe një hall, ato do t'ua thoje atyre që unë kam këtë problem dhe të lutem si do më shkoj, dhe ato flinin për tokë, kishin një formë të tyre për të parë ëndër dhe për të zgjidhur problemin tënd dhe në momentin që e shikonin ëndër të thoshin që do të ndodhi kështu apo ashtu. Dhe unë nuk e dija që kjo bëhej me anë të ëndrave. Dhe fakt është parashikimi më i mirë ky i ëndrave se ëndra deri diku, edhe nga ana fetare mbahet si shikimi i shpirtit. Kështu që është një tempull i kulturës shqiptare, pavarësisht se Greqia dhe këtë kërkon. Ta marrit veten, i bëjt veten. Se pirimi, pralla të kur neve dhe në Athinë nuk gjejmë greke, jo më të gjesh në pirë. Atëherë, po që ne kemi lënë vetë pas dore dhe mendoj se kjo mbahet gjallë diku me bektashizmin, por ajo që kam vrejtur unë, mali Tomor, në antiketit ka pasemin Tomir, dhe duke qënë se është një vëndi mirë quhet edhe sot, ku njërzit shkojnë dhe bëjnë kurbanz dhe quesh do më thëmë për Zotin, atëherë është vërtet të Tomori, është Tomir, pra vëndi mirë, dhe ashtu si që ka qënë emri ti në antikitet, dhe që Shqipja ruan shumë bukur edhe sot. Unë kësha falendru shumë që keni gjithë kohë me qenë sonë të pjesmarës, nga një mesaj shkurt për fund, shkurt veç, mësë me i apet me da bërru. Këta filloj, agroni ta filloj. Këta profesori, agroni? Unë do të thoshtë të gjithve atyre që në ndjekin, të kenë kujdesin më të madh që të mësojnë mirë fëmijëve dhe ata që janë jashtë gjuhën shqipe. Është gjuha që tregon identitetin ton, është gjuha më e vjetër mbase në botë dhe për këtë kam një siguri sepse rezulton që shpjegon fjalët e gjitha gjuhëve indo-europiane. Është gjuha që domethënë na ka sjell deri në ditët e sotme, ka përcaktuar identitetin ton dhe është gjua për të cilën kemi vuajtur dhe ka vuajtur. Është gjua shqipe, gjuhë që shumica e quajnë hynore, por në fakt është themeli i kulturës më të zhvilluar europiane edhe botërore. Atje ku mbrohet gjua, atje mbrohet atë dheu. Dhe kjo është nëse vërtet. Bravo. Profesorë, shkurt, unë i bashkova mesazhit në lidhje me gjuhën. Gjuha është më e rëndësishme që ka kombi shqiptar. Gjuha është shpirti i kombit. Në momentin që humb gjuha, humb kombi. Pa gjuhë s'ka komb. Një mesazh tjetër i imi është që
të ruajmë të kulturën, të ruajmë identitetin, të ruajmë emrat tonë të lashtë, si emrat Dardan, të pastrojmë me toponomin tonë, do me emrat e vendeve tona, të ruajmë emrat e bukur të fëmijë tanë. Është shumë e rëndësishme. Për studimet historike, unë jam nderuar ku shkoj 600 vjet përpara dhe shikoj që në një vend ku unë kam të diskutushur etnin, nuk e di çfarë etni ka dhe shikoj gjin gjon lek, unë jam njeriu më i lumtur në botë kur i shikoj ato emra, sepse me anë të tyre vërtetoj që ai vend aty është shqiptar dhe ja pra identiteti mbrohet dhe me emrin dhe me atë që ti përfaqëson. Dhe të them që jam e lumtur që isha këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Vani dhërat e kam për fund. Pe sponsorit të unë Eurofoodi. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ja dhe një për profesorin sigurisht. Që e së të bëllam profesor. Eurofoodi kompania e Eurofoodi. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Eurojmë dhe ne. Do të provojmë me kënaqësi. Faleminderit dhe për ju. Faleminderit. Që kam ju thonë në bishmi ju falenderu me neve sonë të profesorit që ndërru me Elena Kosace. Faleminderit shumë. Edhe profesori gjëtori unë i minjor Agranda Lipaj. Për fund, kishmi thonë notën e mirë publikut dhe kishmi lënë faturën me mbyll me muzikë. Notën e mirë ka qështë e personte. O një zete pesë gërsheta, ti numërova pa fjeta. O një zete pesë gërësheta, ti numërova pa fjeta. Ti si numërove do të, ti more djallo borësino. Ti si numërove do të, ti more djallo borësino. Moj lajre, moj lule, o sa e bukur që më je. Moj lajre, o moj lule, o sa e bukur që më je. E buze ku që ka i rajfine. O ti numërova kur flije. E buze ku që ka i rajfine. I si numërove dot, o more djallo borzinot. I si numërove dot, e more djallo borzinot. I moj i najle, i moj i lule, o sa e bukur që më je. Moj i najle, moj i lule, o sa e bukur që më je.